Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në... Wow! Zemra, kur I kam të fundet e gjatë, kam thënë fustan çfarë është kjo super lëpsh, mos më bëj kështu se dallohet që jam e shkurtër. Prandaj ne I lidhim edhe I ngrejmë këto fustane të shkretë dhe nuk e di transformojmë komplet që mos kuptohet gjatësia modeste, po kam gati 4 vjet që ta them të historinë dhe nuk e mësove kur më mbulosh sekretin. Mirë se keni ardhur në Fan Day, është e martë, nëse gjithkusht thotë që e marta është tërë, nuk e kam besuar kur këtë gjë, se mua më pëlqen shumë e marta, se në varësi të gjërave që unë bëj çdo ditë, martën çojmë disi më vonë se ditët e tjera, dhe ai gjumi I mëngjesit është një ndër dashuritë më të mëdha të kësaj bote. Domethënë gjumin e mëngjesit dhe byrekun nuk do rresh kur sot dashuruari. Do qëndrojmë edhe sot bashkë në 2 orë, sikur takohemi çdo ditë kështu për të thellë gjëra të lezetshme, gjëra gallat, ndonjëherë dhe gjëra të bukura dhe të vërteta mbadje, po shumicën e kohës për të thellë energji të mirë, ose ky preferojmë të jetë emëruesi përbashkët çdo gjëje që diskutojmë edhe themi këtu në Fan Day. Do merrim me thashë theme, do merrim me ndarje, me bashkime, do merrim me emocione, do lexojmë komentet tuaja se flasim për situata super emocionuese që ju ka ndodhur e nuk e di sa nga ju do të hapin zemrën do na shkruajnë prej vërtetë këto situatat emocionuese. Do sillim një këngë të re ku bashkohen 3 goca në titulli Cigarette, do të jetë më vërtet shumë interesant, do ta prezantojmë sot si Hot of the Day dhe interesant është edhe fakti që do të kemi të ftuar Igli është aktor I teatrit I cili do të vi, në fakt, I takon gjeneratës së re që fatkeqësisht teatri e ka shumë të vështirë t'i përqafoje dhe t'ju hapi dyert ashtu sikur se duhet ndodh, po kjo është çështje krejtësisht tjetër. Do të vi një vepër shumë shpejt, ne do të flasim me Igli në lidhje me veprën në fjalë, do të ndajmë shumë detaje interesante, pse kanë zgjedhur drama e 2 karaktereve, çfarë detaje tjera shumë po shumë të këndshme që do t'ju bëjnë të shkoni me vrap në teatr, do t'i zbulojmë pak më vonë me Iglin. Do kemi muzikë të mirë në çdo hapësirë të Fan Day, do kemi të gjitha rrjetet tona sociale që ju mund të shfrytëzoni të përdorni në çdo moment, kështu që atë gigabajtin edhe baterinë e telefonit mos harxojnë për gjëra koti duke bërë stalker dikujt tjetër, po harxojnë duke na parë ne në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al. E sigurisht ju duhet votoni se s'bën madje këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10. Duke përzgjedhur një nga produksionet që preferoni më shumë, I jepni mundësinë kësaj kënge apo këtyre këngëve që të gjejnë pozicioni më të mirë të mundshëm në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare që I sillim e I transmetojmë këtë premte në pjesën e 2 të Fan Day, edhe të dielën në In Radio në frekuencat 105.7. Kështu që a I tham të gjitha? Të gjitha I kemi thënë. Shohim këngën e parë dhe filluam. Got these feelings that I'm... Okej, gëzuar ditëlindjen, të gjithatë që festojnë ditëlindjen në ditën e sotme edhe janë të përkëdhelurit e ditës e mezi presin të marrin dhuratën që kanë pritur. Mund të ketë dhe nga këto që marrin një dhuratë që nuk do ta përdorin kur dhe nuk ju pëlqen fare dhurata, por nuk do ta japin vetë nëse se kanë ditëlindjen. Mund të ketë dhe nga këto që do qerasin gjithë kolegët e punës, gjithë shoqërinë e tjerë, po jeni me fat se shkohet mirë, kështu që në rast se keni muaj që ruani fustanin më ekstravagant në garderobën tuaj, sot mund ta vishni edhe Instagrami do pasurohet me foto me vërtet shumë bukur, po thjesht. Pse më sheh shumë. Të më habit të fare. Më shef sikur po themi gjë të gabuar dhe unë shumë krijohet një ngërç në fjalor, pastaj edhe mezi e gjej thelbin dhe çfarë kërkoja realisht thoja. Veç të bësh tani një parakalim se e kam zbuluar dhe spontanisht të shalën dhe ngjaj kështu 2 metra got, ti rri dhe merresh. Rri dhe merresh me detaje të panevojshme. Sot feston Adelina Tahiri së fundmi, domethënë më shumë përflitet për Adelinën tani që u lidh dhe u martua dhe ku të gjon çfarë tjetër dhe për burrin e saj aktual, sesa përflitesh në kohën kur bën me vërtet diçka që duhet ta flisje, që ishin produksionet muzikore apo kur kishte realisht një profesion. Gjithsesi, Adelina Tahiri, e cila së shpejti do të bëhet nën, feston 26 vjetorin ditën e sotme. Eddie Murphy, një aktor shumë I famshëm edhe ai ka një bazë fansa shumë besnik ndër të tjera, feston 56 vjetorin. Zhaku, e mbani mend Zhakun, gjithmonë kontroverse dhe interesante, sot bën 36 vjeç për ta përmbyllur me më romantikun e listës së ditëlindjeve, me Lindi Slamin. Lindi bën 26 vjeç, ai është shumë I talentuar, është shumë I dashuruar, 26 vjetori e gjen më bukur se kur. E për përshëndetur Lindin, ne do të sillim dhuratën më të bukur që ai ka marrë të paktën publike që ne e dim, që është Zemra e Venera Lumanit. Këngën e tyre të fundit, këllur plot me dashuri, do ta sillim tani.
Pak më vonë do të kemi një këngë të Dua Lipës që do ta sjellim kështu në versionin cover, po nuk është kjo, është ajo I Don't Give a Fuck. Është interesante ajo dhe ka patur super sukses. I ka bërë diku 100 milion klikime në rast se nuk gaboj. Po të mos të shpërqendrojmë shumë vëmendje, do shkojmë te një këngë që në rast se ja masim suksesin me klikime, nuk do ndeshim me një sukses sa hatashëm që wow, do habitemi. Por gjithsesi, nisur nga fakti, duke parë këto komponente që janë më të rëndësishme sa klikimet që mund t'i blej unë që nesër po desha, tek bashkëpunimi, tek emrat, tek muzika, tek kontenti, tek tematika, tek klipi. Kjo me të vërtet që merr disa kredite. Kjo këngë që do t'sjellim tani, që e kemi cilësuar ndryshe edhe si Hot of the Day ose e nxehta e ditës së sotme. Tani vjen bashkëpunim Riot, cilën e njohim shumë për superhitin You Don't Know Me, një këngë që u bë super e famshme, e dëgjoje në çdo radio dhe në çdo klub dhe në çdo fest që ti mund bëje, pa patur një klip zyrtar dhe pa patur një investim që thuash, ok, investoi goxha Raja dhe në fundit e meritonte suksesi. Kështu që ishte një këngë që nga këto këngë që aksidentalisht arrin të jenë në maj dhe ndër këngët më të dëgjuara. Pasi produksioni fshihej te Raja, e cila më vonë ka kënduar edhe Krah Ritaore dhe Charlie XCX këngën Girls, kësaj here bëhet bashkë me Mabel, që është këngëtare e hitit 16 Shots, dhe Steflon Don, domethënë këngën 16 Shots e ka kjo e dyta super e lëmsh. Kënga titullohet Cigarette, këngë për cigaret, s'kisha parë ndonjëherë, po ndodhe edhe kjo. Është një klip në duke i thjesht, po vajzat janë shumë të kuruar, ndodhe një koncert të tyre. Klikimet le të themi që po shkojnë mirë dhe mirë, nëse je nga këto që i suporton shumë femrat, këngën do ta përqesh se s'bën. Ne shohim bashkë. Of America, where they spin lies into fairy dust. Okej, do shkojmë në Facebook. Ju e dini që ne vdesim nga një pyetje që ndonjëherë janë edhe më shumë private se ç'duhet, por e madhe pyetje është. Keni të drejtën e votës dhe mos përgjigjeni. Pyesim audiencën e Instagramit, audiencën e Facebook ose miqtë që kemi në Instagram dhe në Facebook. Pyetje nga më të rëndësishmet, më qesheraket, më limonad, më të kripura, më të ëmbla etj. Sot do një bëshim kështu emotiv shumë madje dhe ju kemi pyetur lidhje me emocionet, me situata emocionuese. Momenti më emocionues që keni kaluar në jetën tuaj. Dhe ky komenti i parë është unë meritoj një fokus njerëz, duke komenti së shqit komenti për mua, kështu që të lutem ma bëni sa më bukurat me shkrirje, mund ta bëni me shkrirje. Tani, Shirley thot kur pash Fatmën për herë të parë, ngela pa fjalë nga bukuria e saj. Si s'kishim një muzikë, o zot sa bukur ma ke bërë shpirt. Me siguri më ka pas sa kam dalë nga emisioni e kam qenë make-up, se kishte parë një nga këto ditët ku nja pa make-up, nuk do më kishte njohur, shumë e thjeshtë. Sollaku X thot kur takova Fatmir Hysén Benliun. Bora thot puthja ime e parë, është nga të rastet rradha se kë kam dëgjuar të flasë puthi në parë, ka thënë, po mos pa kujto. Ndërsa Flavia thot kur takova Fatmën. Unë mbaj mend Flavian e kam takuar kur kam prezantuar festivalin Eurosongun e fëmijëve, Junior Festin, dhe jam kënaqur shumë me të drejtën. Gjuli thot, kur ajo më tha që më don. Ka thënë, i ka thënë Gjuli që e do dhe i ka thënë ajo të dua edhe unë. Filica Gjini thot, kur më thanë që kisha dalë në vend të tretë në rang kombëtar në Olimpiadë Letërsie. Urime. Bruna thot kur takova Butrintin, Enisa thot momenti më emocionues për mua ka qenë kur dola fituese në një konkurs këngë, gjithashtu edhe kur ti më urove për ditëlindjen pasi ta kisha shkruar në koment. Enisa tani ke një detyrë tjetër, që të na nisësh me që se ke fituar një konkurs këngë, do të thotë që ti din të këndosh dhe bukur madje, kështu që detyra jote e radhës është që të na nisësh një video teksa ti po këndon cilën do nga këngët që preferon dhe ne do ta luajmë automatikisht në fande. Kështu që herë tjetër bëj detyrën e shtëpisë. A Gjana thot kur fitova vendin e parë në kërcim, kur kam parë për herë të parë Dafinën, thot Miri. Casey thot përshëndetje Fatma. Momenti emocionues për mua ka qenë kur shkoja në udhtim në Mesdhe me perëndeshën e zemërtimit që është nëna ime, thot fillova të numëroja ditët dhe përqafojmë shumë. Dita e parë në universitet thot Erike Pasha e për ditëlindje thot Gentiana. Edelina thot kur Fatma më lexoi për herë të parë komentin e emisionit. Mos tani është bërë kështu gjë normale, si bën përshtypje kur ju lexoj un komentin. Valentina thot kur takova vllajën tim binjak pas 2 vjetësh në aeroport. Aq forte përqafova sa desh randi dyshe me. Oh, sa bukur u vdes për këto komentet kështu. Vetëm emocionet bukura patri o Zot, çdo ditë jetës tuaj. Unë ju përshëndes me një këngë. Ndodh diçka, nga që Gjulio i vendos këngët gjithmonë në një pjesë të saktuar. Edhe ne pa e ditë, unë se di fare kush është kjo kënga, një ti e di kush është kënga fare. Problemi është që unë dhe Fatjoni i këndojmë përmendesh këngët në vetëm një segment të këngës, se vetëm aty e dëgjojmë çdo ditë. Tani sa filloi kënga Fatjoni nisi ta këndonte. Po ta pyesësh se si fillon mandej, nuk do di ta thotë, po ta pyesësh edhe për titullin e këngës,
Gjithashtu nuk e din. Asu nuk e di, kështu që mos e vrit mendje fare. Sa gjë një? Okej, nuk po e gjetur, që s'ka problem. Tani është Anne Marie, e gjeta. 5 rregullat strikte në paraqitjen e Meghan Markle që duhet t'i zbatoj se s'bën. Se mos mendoni që shumë e thjesht bësh kështu princesh, mbretëre, çfarë të bëhet, ose të marrësh një princ. Se në përprallën ai kanë bërë shumë thjeshta. Të vesh një kpucë ai princi, një kpucë kristali, të vjen ajo kpuca dhe u bëre princesh. Është shumë e vështirë në jetën në vërtet. Meghan Markle, që në momentin kur ka zyrtarizuar lidhjen e saj me princin e saj të famshëm, gjërat kanë qenë shumë të vështira, ka qenë më shumë në fokusin e medias. Jo të gjithë kanë qenë pro dhe dakord. Madje ekziston një faqe në Instagram, nuk e dini se e keni parë, që bën gjatë gjithkohës memes për këtë, edhe e sulmon në mënyrë të tmerrshme. Domethënë, ky njeriu që fshihet pas këtij accounti që s'e di fare si e ka emrin, nuk do ta pranoj kur Meghan Markle, kjo është shumë e sigurt. Po Meghan Markle po i bën detyrat e shtëpisë shumë mirë. Dasma po afrohet, më poshtë njohej me 5 rregulla strikte në paraqitjen e Meghan, e cila është e detyruar t'i zbatojë. E para, nuk lejohet lyerja e thonjve. Këtu jam fiksu për të bërë princeshë, unë kam shumë bezdit lyej thonjë dhe të bëj thonjë me të drejtën. Tani, ajo mund të ketë një zyrtar të tërë me manikyr, por nuk lejohet që t'i lyej thonjë. Nëse e keni vëre Kate Middleton në çdo paraqitje saj i kishte thonjë natyral dhe pas një manikyr, kështu që edhe Meghan do bëjë të njëjtën gjë. Së dyti, jo çdo kush mund të vendos kuror. Kurorat gjithmonë vishen në për evente të rëndësishme, edhe në këto evente të fancy të familjes mbretërore. Ama kjo është vetëm për ato që janë të martuara. Vajzat beqare dhe fëmijët nuk mund të veshin kuror, kështu që duhet presit të pak për ta vënë atë kurorën. Së treti, mbretëresha vesh ngjyra të forta, jo se i preferon dhe i do, po është e detyrueshme madje, kështu ngjyrat e zeza dhe këto ti mbyllë gjikundi, sepse duhet të ketë gjithmonë ngjyrë të fortë, se duhet patjetër të bjerë në sy kudo ku ndodhet. Së katërti, një veshje me ngjyrë të zezë duhet patjetër në valixhe. Kur vendos që të bëj një udhtim, në valixhe duhet të ketë patjetër një veshje të zezë, pasi duhet ta mbajë nëse rastësisht ndodh ndonjë vdekje e papritur. Dhe e fundit fare e kanë të ndaluar të veshin nga këto pelushet e Kim Kardashian. Kjo e fundit më pëlqeu me të vërtet shumë. Në fakt unë kam parë serialin The Crown me princesh Elizabetën, kam parë Netflix, edhe në momentin kur i vdes babi dhe kjo është diku në anën tjetër të botës, bëhet një dramë që zgjat diku të 3 episode, vetë fakti pse nuk i kishin futur një veshje të zezë në valixhe që duheshte patjetër dhe e ndrojnë momentin e fundit kur do zbriste nga avioni, i sjell asistentja një veshje të zezë edhe veshin aty princesh Elizabeth. Dhe që aty e kuptova që ishte me të vërtetë detyruar që këto familja mbretërore duhet të ketë patjetër një veshje të zezë në çdo valixhe udhëtimi që ato mund të bëjnë. Kaq tani shkojmë te Bruno Mars. Ne jemi në studio me një personazh shumë interesant. Për çfarë se kemi dëgjuar të flitet, po sot nuk do flasim për gjëra të këtilla, po për një tjetër kapitull shumë interesant dhe të këndshëm. Megjithatë është shumë 2 metra, unë nga që për vete gjatësinë e kam ëndër edhe i komentoj gjithë njerëzit që janë shumë të gjatë. Kështu që do ta bëjë këtë koment. Igli mirëser dhe në Fandej. Të falenderoj për ftesën. Do flasim për dramën e 2 karakterëve, që ç'është vërteta, se mund që merrem me kështu tash them urbane, po flitet shumë. Lart e poshtë për këtë. Kjo është gjë e mirë? Apo ju vëmë më shumë para përgjegjësive, ju krijon më shumë stres, fakti që po flitet kaq shumë? Fakti që pritshmëritë janë të larta, stres nuk ka punë pa stres, por kur pritshmëritë janë të larta, normal që ti duhet të kesh një lloj niveli për t'i kënaqur këto pritshmëri. Por gjithsesi në procesin tim të punës me aktoren, me veten, me koreografen, me skenografin, nuk kam pasur parasysh asnjë pritshmëri. Thjesht pritshmëritë e mia për këtë projekt. Nuk jam raportuar as me njerëzit çfarë presin, sepse 2 shqiptarë në një mendje nuk i gjen dot. Jo t'i gjesh. Ore në një shtëpi nuk i gjen dot. Dakor, nuk po futem në shtëpi, por 2 shqiptarë në një mendje vërtet që nuk i gjen dot. Po punojmë me pasion, po punojmë me dëshirë, me nerva, me stres po punojmë, por jo nga të tjerët. Edhe me nerva? Patjetër që po. Patjetër, s'ka punë pa nerva. Një punë pa nerv nuk është punë, është relax. Gjatë kohës së përgatitjeve, ka patur një moment ku dikush është bërë me vërtet shumë me nerva edhe keni pi një kafe, një qëtësuar, pastaj keni filluar provat. Për shembull, vërtet shete Kozeta? Jam shumë kurioze, ta di. Jo, në fakt Kozeta jo vetëm që nuk vërtet, po Kozeta më ka ndihmuar shumë, jo vetëm mua, por të gjithë pjesëtarët e ekipit, që të bëjmë punën sa më mirë të jetë e mundur, pa pasur as edhe një lloj pengese. Në profesionin tim të pengon edhe mungesa e një stereolapsi, po themi, po kapa gjën më të vogël. Dhe kjo gjë për ne ka qenë një nga problemet
që nuk ka ekzistuar, kështu që është okej. Por për të bërtitur jo, për të bërtitur raste, po shumë të rralla, shumë të rralla. Ma të rrosën vdes për të kam bërtitur pak unë. Pak, shumë pak. Ti duket e çuni i qetë. Po pra, patjetër. Edhe u habitën dhe njerëzit kur bërtisja unë, por ja që kam bërtitur pak fare. Okej, mos e hapi fare atë temë se mos e hap atë kujt temë. dihet. Tani gjatë asaj periudhe që jeni me vërtet në proces përgatitje, gjithkohës filmi në teatr, duke bërë prova, i takon jashtë njerëzit e shtëpisë apo çfarë? Se di që angazhimi është nivele shumë të larta. Jo, në fakt, për shkak të trysnisë psikologjike që vepra ka për mua dhe Kristin, që jemi dhe aktor të shfaqjes, ne kemi nevojë patjetër për një 2 orash ose 3 orash pushim, shkëputje, sepse edhe psiqika thyhet, domethënë dorëzohet në një moment. Atë që ne do mundohemi ta japim me këtë vepër është që mos të dorëzohemi, por të shohim, që është një nga mesazhet e veprës. Ne do flasim pak më vonë fakt për shumë detaje në lidhje me veprën, se është krejt ndryshe edhe kam përshtypjen që njerëzit e kanë shumë afër vetes dhe do ta preferojnë shumë se shumë personazhe do gjejnë edhe veten brenda kësaj vepre, që unë mendoj është një ndër golat që do të bëjë kjo vepër që do të vihet shumë shpejt. Tani, pyetja ime është kjo. Kam vënë re që është kuruar me të vërtet shumë në detaje pjesa e marketingut, nëse mund ta quajmë kështu. Ndodh rrallë që unë të kem me kaq komunikime sa kam patur me vepra që janë vënë tani në teatr, shumë rrallë për të mos thënë asnjëherë nuk kam patur një spot për ta luajtur në emision. Apo nuk është bërë një PR i këtill që ta shoh gjithkund, më jepet një informacion i qartë për veprën dhe unë të di se çfarë do vi të shoh mbi të gjitha. Shiko, ti e di që nëpër botë mendja paguhet. Apo jo? Po. Kurse shqiptarët, okej, mos ta generalizoj kaq shumë. Teatri, më saktë, ka disa individ që nuk ka nevojë të përmenden emrat, ka disa individ që bëjnë e vënë në peshore. Çfarë ka më shumë rëndësi? PR-i i shfaqjes apo vazoja e lules që do blej për shtëpinë time? E kupton, dhe kur peshorja anonte vazoja e lules, normal që PR-i nuk merr rëndësinë e vet. Dhe njerëzit që nuk e kanë konceptin e ekzistencës së një PR-i, as nuk e din se çfarë funksioni do të kishte, se çfarë vlere ka PR-i i shfaqjes. Por që në fakt është një nga bazat për që një show, një shfaqje apo një produksion të funksionojë. Keni krijuar me vërtet një ekip shumë mirë me sa po shohun, edhe kjo është më të vërtet një gjë e mirë dhe një ndër asetet. Fati është që të gjithë janë të çmendur, por në mënyrën e vet. Po nuk ka artist që nuk e ka një grinjë të çmendurie. Gjithsekush, çdo pjesëtar i ekipit, po ta marrësh në vete, gjithsekush ka çmendurinë e vet, dëshirën e vet, nevojën për të shprehur talentin e vet. Pra, unë në këtë ekip nuk e formova duke kërkuar ndihmë apo duke premtuar pagesë. Po si e formova? Me një ide. Me idenë e Tennessee Williams. Prezantova tekstin dhe pyeta, të intereson të jesh pjesë e kësaj ideje? Sepse në fundit, një vepër e madhe nuk mund të bëhet vetëm. Të tha dikush jo? Jo, në fakt, nuk më ka thënë deri tani askush jo. Më vërtet? Po për zotin. Kjo është e mirë. Secili prej elementeve. Se ju aktorat nuk merrni vesh kur e thua diçka se duhet thënë dhe kur e thua diçka se ashtu është, se kjo është edhe plus edhe minus që ju e posedoni. Këto gjërat që duhen thënë, unë nuk di t'i them. Për zotin, nuk di t'i them. Okej, në fakt unë dua të shohim pak spotin, e pastaj do më tregosh a ishit të gjithë në një mendje, duke qenë se të gjithë keni pak çmenduri brenda vetes. A e keni parë shumë herë, a e keni kthyer shumë herë spotin për ta ribër? Po. Atëherë, po t'jap një info që spoti sot erdhi. Me vërtet? Po. Kështu që është kështu, i ri fare, sa po dal nga furra. Ne do ta shohim pak së bashku, se është më vërtet shumë interesant. Pse lule dielli? Që si ato, a ekziston baba qyshi? Si ato pyetjet? Po. Po ekziston? Jo. Thash po sepse shiko, të gjithë ne kemi një fëmijë brenda vetes tonë, që
unë kam Iglin e vogël, ti ke Fatmën e vogël, e tjetër kush ka tjetër kushin e vogël. Shpesh ne harrojmë këtë fëmijën, e vrasim këtë fëmijën, e mbysim këtë fëmijën, e burgosim këtë fëmijën. Lulja e diellit është një nga simbolet më të forta që autori përdor këtu, dhe nuk është e vetmja, të cilën ai e përdor për t'i kthyer këta personazhe në fëmijërinë e tyre. Çfarë na ndodh ne shpesh në jetë? Ne kemi një hall, një problem, dhe kur arrin momenti i kolapsit, ne mbyllim syt edhe na kujtohet momenti kur mami ose babi na dha lodrën e parë. Ose kur unë, apo ti, apo kushdo tjetër dilte për piknik me fëmijët e lagjes poshtë pallatit, po themi. Dhe lulja e diellit simbolizon të shkuarën, simbolizon në shfaqjen tonë, simbolizon fëmijërinë e këtyre dy personazheve. Sepse çdo problem që një njeri adult e ka gjenezën nga fëmijëria, se ne rëndon të themi e ka familja fajin. Patjetër që familja është një nga elementet ngjizës të karakterit të fëmijës, por është dhe shoqëria. Pra në thelbi bie që fëmijëria, faktorët e fëmijërisë janë ata që influencojnë atë që ne jemi sot. Shumë e bukur. Me këtë që po më thua, ju lutem, a mund ta përshpejtoni datën e premierës? Jo, s'mundemi. Produksioni nuk na lejon ta përshpejtojmë në datën 13 në orën 9, në orën 8, më fal, tek salla G-të në Teatrin Eksperimental. Kështu ka thënë produksioni. Edhe kështu u vendos, u kry. Se mos harroni që do t'ju lëm pa ju dhënë disa detaje shumë interesante për veprën, veç se do shkëputim për pak edhe kam akoma pyetje të tjera. Kam përshtypjen, një ndër pyetjet që më shumë ti do të bëhet, është ajo faza e parë fare, nëse mund të quajmë dhe faza 0 ku përzitni veprën. Si e zgjodhet? A ishte kështu dashuri me shikim të parë, a i kishit menduar dhe stërmenduar për zgjedhur këtë vepër? E vërteta ka qenë që para 2 vjetësh unë po eksploroja për vepër të re. Përpara se të ndodhte Ekus, ajo shfaqja që mori, atë që mori dhe që mbaroi. Çudia më e madhe ty tradicia. Ajo çudi zgjati 18 ditë. Nice. Ai pas ka numëruar. Po ai sa shfaqje ishin. Okej. S'kishte me kalendar igli kështu. Po, duke bërë iksa. Dhe para Ekusit unë rastësisht u hasa me këtë monolog të Tenesit që nis veprën, që është monologu komplet rastësisht në internet. E porosis veprën në Amazon për ta bler dhe kur erdhi e kam lexuar dhe i kam thënë Kristit, i kam thënë lexoje njëherë, i kam thënë. Dhe më thuaj, mendon se mund ta bëjmë bashkë pa llogaritur para 2 vitesh, pra pa llogaritur bashkëpunëtorët që do e bënim. Asgjë, thjesht ne të dy. Dhe kur u hasa me sytë e saj pasi e kishte lexuar, e pash besimin që ajo kishte se ne mund ta bënim. Erdhi Ekus, ajo u la në sirtar si ëndër. Dhe një ditë verën e kaluar, kemi qenë unë, Kristi dhe Kozeta, në një vend që nuk ka pse ta them vendin. Dhe Kozeta, unë i thash kam këtë vepër dhe Kozeta tha, po mirë, tha, pse nuk tenton ta bësh? Dhe në atë moment unë kuptova që ishte frika ime që më mbante për të mos e bërë. Me vërtet. Po. Edhe thash, po mirë, what the hell, pse jo? Një nga detajet që më ka tërhequr më shumë te kjo vepër ishte që aktorët që e kishin vënë, okej, nuk ishte sukses, vepra nuk ka qenë sukses, ka qenë një nga dështimet e shumta të Tenesit në 10-vjeçarin e fundit të krijimtarisë. Por ky dështim më intrigoi. Në vërtet? Po për zotin, thash. A nuk do të bëj dështimi që të heqësh dorë nga vepra më shumë se sa të të Po shiko, arsyeja ime, unë vendosa mos punoja pas Ekus dhe kanë kaluar gati 9 muaj. Dhe thash, pse vendosa mos punoj se kam frikë dështimin. Atëherë, dhe unë jam njeri që i shkoj frikës ballë për ballë dhe thash, po mirë, me që unë kam frikë dështimin, atëherë le ta marr një dështim, e le të dështoj. Okej, që unë e dyshoj shumë të fundit, po. Të shohim. Sigurisht. Data 13 do ta tregoj. Ti dhe Kristi, keni një ngjashmëri me personazhet të veprës më? Domethënë, e keni përzgjedhur njëri tjetrin sepse ngjani? Patjetër, kjo ishte arsyeja që ne e zgjodhëm këtë vepër. Vepra trajton 2 aktorë, që janë motër e vlla dhe kanë problemet që çdo aktor i ka. Ne i kemi hasur që në fillimet tona të këtij profesioni,
të shkollimit, I kemi hasur këto probleme rëndomt. Por në momentin që këto probleme transferohen në sken, në një sken 4x4, po themi, këto bën esenciale, këto të ngacmojnë subconsciencën. Pra nuk është më faktis që personazhi po I thot personazhit bëu gati, por është reagimi I personazhit ai që ty të jep ngacmimin subconsciencial, po themi. Kuptoj. Domethënë askush nuk do dalë si të futet duke e parë vepër, kjo është shumë e sigurt. Njerëzit do dalin me mendime shumë ndryshe për veten, po mendoj. E kuptoj këtë frikë që ke ti se ndodh rëndomt në teatr që të dalësh si hyre, por unë mendoj se nuk do të jetë kështu. Unë mendoj që mua kjo më shton më shumë dëshirën për të ardhur edhe për ta parë. Pse jo, nejse. Një gjë tjetër që më ka bërë shumë përshtypje është fakti që të paktën ajo baza fanatike e teatrit që do ta lexoj veprën mëm edhe do njihet në tonë raste nuk e njeh akoma, do lexoj edhe për këtë për disa kufizime që ka njeriu. Në çfarë sensi do të trajtoni këto? Çfarë kufizimesh janë? Janë kufizime mendore, janë çfarë kufizime që keni fjalës ndonjëherë ne edhe kemi frikë ti pranojmë kufizimet që ne kemi, se na rrëmben kjo. Çdo lloj kufizimi tek njeriu buron nga mendja, nga mendimi. Nuk ka burg më të fortë se sa mendja. Kufizimet e personazheve tanë nuk janë vetëm nga mendja tashmë. Ata janë të kufizuar për shkak se të gjithë I kanë braktisur. Dikë për një arsye, dikë tjetër për një arsye, për arsye të ndryshme pra. Por ata kanë gjetur zgjidhjen. Pamundësia I mban ata bashk. Kufizimi pra. Kufizimi për të ndryshuar jetën, për të bërë diçka më shumë. Ata janë braktisur jo se janë të paftë, po sepse kanë parime të tyret për teatrin. Pra ata personazhet tanë nuk e pranojnë kompromisin. Nuk pranojnë kompromisin të hynë me kokën ulur në teatr për të marrë një rrogë. Nuk pranojnë kompromisin që t'i japi një gotë rakie drejtorit për të marrë rolin, apo dhe regjizorit, apo regjizores. Këto kompromise këto lloj kompromisesh I kanë izoluar personazhet tanë. Dhe këtij lloj kufizimi t'i shtohet drama e jetës tyre, e cila është, nuk e dia ja vlen për ta thënë, por nuk e dia duhet ta them ajo këtë. Por ata kanë një prindrit e tyre kanë vrarë veten. Dhe kjo është një nga gjërat që atyre u ka ndodhur që në fëmijëri. Si rrjedhoj ata janë bërë të aftë për veten me shpatullat e tyre. Jo nga prindrit, jo nga miqt, jo nga mbështetja. Nuk e kanë marrë for granted asgjë. For granted nothing. E kuptoj. Me pak fjalë kjo është, por nuk është kjo në thelb, por me pak fjalë kjo është. Që është, unë që tani po filloj dhe po mendoj gjëra, kështu që lutem mos fol më se I ka po dal totalisht nga konteksti. Fakti që do vendoset për herë të parë në Shqipëri, se e diskutuam pak dhe më herët, po më duket se e diskutuam me kamera fikur, se unë asnjëherë nuk e kam kur janë kamerat fikur të ndezur. A e bën më thjesht apo e bën më të vështirë për ju? Është fati jonë që kjo vepër nuk është vënë jo vetëm në Shqipëri, po dhe në Europë, nuk është vënë kurrë. Nuk e di arsyen pse nuk është vënë, por ishte një sfidë akoma dhe më e madhe. Unë nuk synoj që ky projekt të përfundoj me 6 faqe tek teatri eksperimental, ashtu siç Ekus, që ishte një turp që Ekus përfundoi me 18 faqe, por politikat e teatrit kombëtar, që unë s'jam pjesë e tij, edhe të politikave të tij. Shumë edhe nga gjenerata e re nuk janë, për arsye që një zot I di. Patjetër. Kurse pretendimet e mia për këtë vepër janë jashtë kufive të Shqipërisë. Dhe kjo është një bonus shumë I madh. Po, është një bonus shumë I madh, pasi ne kemi dhe të drejtat e shfaqjes, I kemi marrë që edhe kjo është rrallë herë ndodh. Domethënë, arsyeja pse Ekus nuk vazhdoi ishte se ishte pa të drejta, patjetër. Nëse, kjo është e jashtëligjshme pastaj, po se di kush organ merret me këtë punë. Dhe besoj që kjo është një përparësi, është një bonus për ne. E kuptoj. Sigurisht edhe përgjegjësi ti rri gjithmonë më shumë, se në rast se do të jetë e para ju do të vendosni standardet. Okej. Nisma jonë nuk është për të vendosur standarde. As pak. Do ishte Kam përshtypjen kjo ndodh në mënyrë të pavullnetshme, ëh? Dakord, ashtu le të ndodh, por për mua nuk është qëllimi në vetvete të vendos standarde. Standardet janë më së dukshme. Pra ti hipër në sken, ti shkon në shfaqje, shkon në teatr, shikon një shfaqje dhe ti edhe nëse nuk e kupton standardin, ti e ndjen standardin. E ndjen që kur sa del nga teatri thua, "Oh, çulodha." Ti e ndjen këtë lloj standardi. Që mua më bën të vuaj sepse
këto lloj gjërash artistëve u kanë ulur kokën, faktin që nuk kanë standard. Se ngatrohet ky koncepti standardit se standard barazohet me ekonomi. Jo, as pak. As pak. Të gjithë artistët kërkojnë ndjes që po i përgjithsoj, por e kanë kokën ullur se nuk kanë standarde. Se bien dakord me disa parime të tjetër kujt që bëjnë për ku dëgjon çfarë arsye? Nëse ti do kishe standarde, jo ti, por ti si artist, kur del përballë një institucioni apo koke të institucionit, ti nuk e ul kokën. Sepse shpatullat e tua, shpirti yt, puna jote, djersa jote, gjaku yt kanë sjell aty, dhe jo miqt. Kur të sjellin miqt, aty ku je, ti e ul kokën. E ul edhe madje thua dhe sa pllaka kishte dyshemeja. Dhe ky është realiteti ynë. Ky është realiteti ynë dhe mua më vjen unë e urrej faktin që ka disa njerëz që janë jashtë botës artistike, të cilët nuk janë në dieni për këtë realitet. Pra nuk janë në dieni për realitetin e hidhur të botës së artit. Pra nuk është realiteti hidhur që s'ka lek bota e artit. Patjetër që po, por nuk është ky realiteti hidhur. Realiteti hidhur është që artisti mendon se si do ushqej veten dhe familjen në radhë parë. Dhe nuk investohet me mishe shpirt për rolin, apo për shfaqjen, për pikturën, nuk e di, në zhanre të ndryshme. Unë nuk do ndryshoja absolutisht as pikën edhe as presjen e kësaj, po unë mendoj që gjërat e pavërteta, e të hidhura dhe të shëmtuara kanë afat skadence, kështu që besoj që do t'i vi fundi dhe asaj. 20 vitet e fundit nuk e kam pasur, por me sa duket e pas ka bërë fabrika me shumë në afat skadence. Me një marketing shumë mirë që mos skadoj kur duhet paktën. Do na i thuash edhe një herë datat se kur do të mund vi publiku që të shohë veprën tuaj? 13, 14, 15 prill, në 13 është premiera dhe kape pak ngushtë këtu, sepse datat e javës dytë nuk i mbaj më mirë. S'ka që do t'i shohën dhe do t'i them pak më vonë. Okay. Gjithsesi, unë kam vënë re një ekip më të vërtet shumë fantastik që jeni ju, që nuk e kam vënë re në kaq kohë bashkëpunim me teatrin, edhe këtë dua ta them se s'bën. Edhe e dyta, unë mund të vë bas, në rast se u flisni për terma dhe gjëra që janë brenda veprës, unë mund të vë bas që do të jetë nga të paktat raste ku unë do dalë do them, "O çuknaqa." Jam shumë e sigurt. Shpresoj. Faleminderit shumë ty edhe shefe Kozetës që e kemi këtu, edhe punë të mbar. Ato lajmin që një aktore kishte kafshuar Beyoncën e morëm vesh gjithë pak se mua më duk shumë e çuditshme edhe ashtu pse klikoja dhe se nga që jam shumë inteligjente. Shumicën e lajmeve nuk ja parë që këtë titull e kuptoj çfarë skupi mediatik është për, se dhe jam trajnu me këto lajme të çuditshme që bën Armendi për shembull, edhe e di që titulli jo gjithmonë do ketë lidhje me kontentin. Gjithsesi, ai ka lajme me shumë klikime. Tani, u bënami për këtë çështje që një aktore kishte kafshuar Beyoncën, por që më duhet ta mbani super diskrete, dhe thuaj se kur nuk do dilte emri i aktores që kishte kafshuar Beyoncën. Pastaj, mua më shumë intereson arsyeja sepse e kafshoi të di se sa emri, por që dhe këtë më duket se nuk do ta vendoste lista e gjërave që nuk do të bëj kurrë në jetë. Tani, më në fund doli se kush është aktoria që ka kafshuar Beyoncë dhe e kemi me foto, me figurë, me emër, me mbiemër, domethënë u degenerua publikisht ky personi. Shohim foton në ekran tani më. Aktoria në fjalë Sana Latan është emri i konfirmuar. Flitet që një fest pas koncertit të Jay-Z's në Los Angeles shkruan se aktoria e Love and Basketball po fliste me Jay-Z në festën VIP sigurisht, pas një koncerti të mbajtur nga reperi, kur Beyoncé hyri në dhomë, u kafshuan në mjekër nga aktoria në fjalë. Zoti i madh, domethënë nuk e kuptoj fare unë këtë historinë. Edhe pse bëri shumë zhurmë, ato vendosën që mos flasin fare në lidhje me se çfarë konkretisht ndodhi, po rrodhi ky informacioni që kjo ka qenë aktoria. Sepse e ka bërë këtë, jam pafund kurioze ta kuptoj sepse ka ndodhur. Ka disa njerëz që rrifen dhe zihen në dhoma të mbyllura, ka disa që s'ka problem fare, rrifen edhe në mes të rrugës. Ne shohim video non stop kështu, po kur të sheh nga një personazh i famshëm, të duket disi më interesante. Tani që Black China është çik god gangstere, edhe gjak nxehtë këtë e dim. Ka dhe shumë tipare të tjera, përveç këtyre që nuk do t'i themi se i kemi parë në për video eksplicite të Black China, por gjithsesi,
është përfshirë në një grushtim interesant në mes të rrugës, teksa ka qenë me fëmijën e saj. Ne kemi foto lidhje me çështjen. Tani çfarë ka ndodhur? Është një video që po qarkullon gjithandej ku Black China shfaqet duke u zënë me dikë të panjohur për publikun. Është akoma e paqartë arsyeja, ama ajo ka shkruar kështu në Twitter. Ti je i famshëm, është vështirë të përballesh me vështrimet gjykuese të njerëzve, por kur dikush ka aq guxim sa të vite të prek me dorë fëmijën, kjo është një histori tjetër, shkruan Black China. Ajo tregon nuk jam pro dhunës, apo një person i dhunshëm, por një vlerësim të merituar për gjithë ato mama që do mbrojnë fëmijët e tuaj me të gjitha kostot sot. Kështu që gjithçka e bëri për të mbrojtur fëmijën, edhe këtu ne nuk kemi çfarë të themi. Do të shkojmë tani tek Eminem dhe Beyoncé me Walk on Water. Do flasim tani për një ndër vajzat më të bukura shqiptare, e cila vjet edhe është martuar ndër të tjera, edhe pse është larguar në Turqi, është me familjen e saj, me bashkëshortin e saj. Kohët e fundit kemi fatin ta kemi për shumë kohë në Shqipëri, për shumë kohë, për një muaj e sa, se është dhe moderatore e prezantuese e Dancing with the Stars, një edicion shumë special që po ndodh gjatë këtij viti. Është Almeida Abazi. Ne do të shohim sa ka ndryshuar Almeida në postimet e saj në Instagram, duke parë si ishte dikur dhe si është sot. Edhe çfarë ndryshime mund të ketë postuar, bukuroshen fjalë, shohim foton e parë që ka postuar në Instagram. Është kjo që shohim tani. Në fakt kjo është një foto e një projekti televiziv që bënte Almeida në Turqi, Survivor, i cili ka patur me vërtet sukses shumë të madh. Në 2012 është postuar nga programi i saj Survivor, edhe ka 4000 like, që thotë shumë mirë për atë kohë dhe ka qenë me vërtet emision me shumë impakt të këndshëm. Unë e kam parë pak a shumë edhe më ka pëlqyer shumë. Sot Almeida është dhënë të jetë shumë e bukur, elegante, me më shumë ndjekës dhe më shumë përqime njëkohësisht. Fotot e saj të fundit shkojnë mbi 20.000 like edhe ka gjithkohës shumë komente. Në stop kemi dhe foto nga dukjet e saj shumë të bukura në Dancing with the Stars, edhe ku me vërtet duket gjithmonë më bukur. Kjo është shumë po shumë e sigurt. Do të shkojmë tek Camila Cabello. Hands up for your color. Gjatë gjithë kohës po flitet për këngën e re të Elvanës, Off Guard, me TY Dolla Sign, që pritet të vinë në datën 6 prill. Për një lajm tjetër ka qarkulluar dje dhe mendohet që pra i bën një disë interesant një tjetër këngëtare shqiptare. Unë nuk mendoj se Dua Lipa e din që Elvana do të nxjerrë këngë, me thënë drejtën, po nejse çfarë si ka kjo ne kemi konvertuar pak ndryshe situatën. Në po të njëjtën datë njofton Dua Lipa që do të nxjerrë dhe paralajmëroi që do të vi dueti me ish të dashurin e Rita Orës me DJ-n e famshëm Calvin Harris. Kjo është foto edhe postimi që ka bërë ditur faktin. Fancat e Dua Lipa do të jenë shumë të lumtur, po kush fotoja, ku është fotoja? Është One Kiss, do të jetë titulli i këngës. Në fakt e ka lançuar Calvin Harris, e ka lançuar edhe Dua Lipa në rrjetet sociale që në datën 6 prill do të vi kënga e tyre. Unë mezi po e pres të produksion. Nga bashkëpunimi më hershëm që Dua Lipa ka patur me një tjetër DJ, Martin Garrix, ka qenë me vërtet një produksion shumë i bukur, që mendoj edhe kësaj here nuk do të na zhgënjejnë për asnjë arsye në botë. Kështu që duke qenë se unë jam një fan se shumë besnike e Dua Lipës edhe e çdo faktori të saj, kam përshtypjen do më pëlqej shumë edhe kjo kënga. Meqenëse si jemi tek këngëtarët, Linda Halimi në një gjithë, një për vokalin që ka për pjesëmarrjen në American Idol, për ndryshimin drastik që ka bërë me veten dhe me dukjen e saj. Na përfaqësoi edhe në Eurosong, por nuk ndriti gjë edhe këtë hetim. Së fundin është fotografuar dhe ka performuar në të njëjtën skenë në Las Vegas, më duket. Po, në Las Vegas me vëllain e Ariana Grande, i cili është 10 vjet më i madh. Duket se kemi foto edhe në lidhje me situatën fjalë, tek e shohim. Ato kanë performuar së bashku me sa dihet, duke qenë se vllai i Ariana Grande është edhe aktor edhe kërcimtar shumë i njohur. Kanë ndarë të njëjtën skenë dhe nuk e ka humbur asnjë për të bërë edhe një foto, e cila është konvertuar në lajm e lart e poshtë. Tani do të shkojmë tek motra e atij djalit, Ariana Grande. Okej, do t'ju prezantojmë një cover song shumë interesante. Kënga më e fundit e Dua Lipës ka patur me të vërtetë shumë sukses. I don't give a fuck, edhe pse ajo shkruan kështu me shkronja, po i bie me atë shkurtimin interesant që i ka bërë njerëzit dhe kanë më kollaj ta thonë siç është në të vërtetë, sesa me këtë shkurtimin që dhe ngjan më pak eksplicit se duhet. Gjithsesi, është një këngë që brenda një muaji bëri 100 milion klikime, duke folur haptazi për suksesin që Dua Lipa po ndezë. Kam përshtypjen nga gjithë shqiptarët, më shumë trofe dhe çmime dhe arritje shënon Dua Lipa. Unë jam e lumtur për këtë fakt që është e vërtetë. Do ta sjellem në versionin cover.
Së pari dua t'ju ftoj gjithë ju që keni një këngë edhe e mbani në styrtar, çmendojeni ato styrtarit dhe na nisni këtë këngën që këndoni. Edhe nëse dikush ka talent muzik, le të bëjë një video dhe ta nis një cover song kështu dhe të na e dërgoj në emailin ton fanday@tvpikal për të bërë më vonë pjesë e programacionit dhe për të luajtur edhe këtu në Fanday. Tani, kënga e fundit e Dua Lipës vjen krejt ndryshe dhe shumë fani. Pse jo, vjen nga një dyshe shumë e famshëm nga Indonezia, e si dhe nëpërmjet një klipi mjaft bukur dhe shumë fani, ka shumë fëmijë që bëjnë rolin e kitaristëve, dikush i bie daulles e tjerë. Është shumë interesant, e për këtë arsye dhe shumë të tjera nuk duhet humbur. Ndaj e shohim tani bashkë. Është një studim shumë interesant ai që do sillim tani. Unë kam thënë që kështu studime është dhe kështu gjëra është i lexoni në TV.al, po ne do të njihemi me 3 femrat më xheloze sipas shenjës horoskopit. Kështu që nëse një nga këto shenjat e shihni të veshur edhe me të verdh, mos ju afroheni. Së pari është Dashi. Femrat e shenjës së Dashit duan të përkthelen më shumë. Nëse shikojnë se nuk po i kushtoni vëmendjen e duhur, bëhen xheloze edhe të bezdisin madje shumë. Është shenjë ndeshme dhe e sinqert, e tradhtia do e nxirrte nga rruga e Zotit. Së dyti është Luani. Femra luanesh ka autoritetin maksimal dhe në lidhje ajo mundohet të ketë kontrollin e gjërave. Nuk ka pasiguri për ndjenjat e saj dhe bëhet xheloze më shumë për partnerin. Sipas ekspertëve, femra Luan ka dëshirë për t'i pasur të tjerët nën kontroll, gjë që e bën ato të bëhet xheloze ndaj partnerit. Dhe e treta, e vërteta, është Akrepi. Femra Akrep është shumë e vëmendshme ndaj sjelljeve të partnerit dhe nuk toleron në shumicën e kohës. Ajo zgjidh partnerin me pozicion të mirë në punë dhe kjo e bën të ndihet e pasigurt për besnikërinë e tij. Duhet të dini se një femër Akrep nuk fal kurrë. Që fjali e fundit pëlqeu shumë se unë jam Akrep jo për gjë. Rita Ora me Your Song do të vi tani. Jemi drejt fundit në Fanday, do lexojmë edhe disa komente të tjera që do keni bërë në Facebook, ku sigurisht mund të na ndiqni në zërrje të mundshëm social, ne jemi në Facebook, jemi në Instagram, jemi në Twitter, jemi në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in TV.al në çdo kohë. Mos harroni të votoni dhe këngën tuaj të preferuar shqiptare në TV.al/top 10. Na ndihmoni për të ndërtuar një listë me 10 këngët më të mira nga vendi 10 tek vendi i parë, të cilën e transmetojmë të premten në Fanday dhe sillim edhe të dielën në orën 10 mëngjesit në In Radio në frekuencën 105.7. Sot në Facebook edhe në Instagram njëkohësisht po flisnim për momentin më emocionues që keni kaluar. Mund të jenë shumëta, po një donim që të përmendit, edhe nëse mund na e thoni sigurisht, do të kemi tjetër pyetje sot që ju mund ta komentoni, ne sot i lexojmë gjëre gjatë komentet këtu në Fanday. Tani pyetjes, momenti më emocionues që keni kaluar në jetën tuaj, disa prej jush janë përgjigjur kështu. Sabina thot, kur do luani një pjesë në teatrin e shkollës, ju kemi shumë gjanë edhe ne e pusim shumë Sabinën. Sofi thot, kur mbajta për herë të parë në ekran besën time. Mendi thot, kur kam luajtur për skuadrën e qytetit tim. A futbolla, a volejbolla, a basketbolla, si na e tregon fare. Shelly thot, kur u bëra teste për herë të parë, ishte moment super emocionues. Fadil Tapa thot, puthja e parë sigurisht. Nuk më kishte ndodhur të dëgjoja një djalë që flet me emocion për puthjen e parë, po kjo është gjë e mirë shumë se vetëm për filma e shohim këto skenat emotive dhe të këndshme kështu. Unë do t'ju trojtë një tjetër këngë, deri tani e mbaj mend se kush ishte, tani momentin e fundit e harroj për drejt. Anne Marie. Being a lover, being a cheat, all my sins need holy water. Sot keni Gossip Girl. Gossip Girl mund ta ndiqni në orën 17:00 sapo të mbaroj puntata e radhës e Fanday. Pastaj pak më vonë të keni takimin e përditshëm që keni me çunat e kuzhinës me kri dhe berber. Alti dhe Indri do sillin tjetër recet me shumë dashuri edhe të thjeshtëzuar, nuk do bëjnë nga ato çmenduri që bëjnë në Instagramet e tyre. Një recet që dhe ju mund ta bëni fare thjesht në shtëpinë tuaj, sa dashuria vjen nga stomaku. Pastaj është edicioni informativ që ju ftillon pasi të keni filluar të mendoni për kuzhinën, të keni gatuar në gjë, të keni krijuar dhe rëmuj në shtëpi, ju sjell në realitet Iliri, i cili sjell kështu në një version krejt interesant edicionin informativ. Është takimi i përditshëm i kolaudimit, kështu që në rast se mendoni se gjërat nuk kolaudohen as këtej as andaj, vetëm në një vend kolaudohen se s'bën, tek Mateo, tek Vini dhe Marceli. Në një version shumë interesant, sa fani aq dhe ironik, ato sjellin edhe bëjnë një panoramë të ngjarjeve aktuale
aktuale që po prekin shqiptarët sigurisht, dhe vetëm shqiptarët, po i sjellin shumë interesant madje. Në orën 20:00 keni Brusko, që prej fillimit të sezonit, Brusko na shoqëron çdo mbrëmje, një telenovel greke shumë interesante që po gjen shumë pëlqim tek pjesa dërmuese e juaj. Episodi i radhës do të jetë sot në orën 20, ka gjithmonë një film në orën 21 dhe gjithmonë një serial të famshëm në orën 23:00. Ne ndahemi këtu për të takuar nesër. Mirupafshim, durojmë dashuri. Now she feels deserted and used 'cause he